Tenori Josif Gjipali i ka munguar skenës shqiptare prej 13 vitesh, kokur u largua në Itali dhe më pas krijoi karrierën artistike në skena të ndryshme të botës, që këndon edhe sot. Arsyet e mos prezencës së tij në skenën shqiptare për një dekadë janë këto. Teatri operës dhe baletit kishte, të themi, një lloj niveli, jo. Kush e di se çfarë, me çka më parë pak herë, do me thënë, këto kohët e fundi në teatrin e operës dhe baletit, niveli është kratandisur, do me thënë, në një nivel qesharak, jemi në parametra shumë të ullët. Mungesa nivelit të bënë që dhe ju mos jeni prezente në këtë? Po normal, kam patur kontakte për të ardhur për të bërë ndonjë gjë, mirë po mënyra pastaj si më janë servirur gjërat e... apo si kanë dashur, do me thënë, që të afrohem me teatrin, nuk më kanë bindur që të bëj. Kultura është prioriteti fundit nga politikë bërja shqiptare në këndvështrimin e ti. Mbaj mund, do me thënë, në gjithë vitet, edhe kur kam qënë këtu që punoja në teatrin, operës dhe baletit, Ministri e Kulturës historikisht u është besuar, do me thënë, njerëzve që si ta them, bëheshin marveshje politike dhe kur në fund ngelej dikush që pa i bërë një nderë, thoshin çdo bëjmë ta bëjmë Ministër Kulture. Mungesën në skenën shqiptare, Josif Gjipali e kompenson me kontributin e tij si pedagog në Universitetin e Arteve të Degën Kanto. Mos vale mbylli kapitullin e shkëlqimit jashtë Shqipërisë dhe gjeti një urë rikthimit të pedagogjisë. E mendoj se të mendoni kështu? Pa tjetër, unë jam shqiptar vetë, jam rritur këtu, kështu që nuk mund të dalë jashtë këti realiteti. Mund të them dhe një gjë tjetër, do me thënë që nga gjithë stafi pedagogjik që ekziston në Akademinë e Arteve, unë jam i vetmi që këndoj, sot e kësaj dite, që bëj karrierë, që këndoj atje ku duhet, dhe unë jam i vetmi që kur kam hyrë në konkursin që është bërë, është dashur që të këndoj të më dëgjonin e meritoja apo jo. Unë që kam kënduar me Ricardo Mutin, me Zubin Metën, që kam kënduar disa herë në Skala, që kam kënduar në Covent Garden, në Stacoper në Vjenë, kam kënduar në Myni, në tërë teatrot më të mëdhaja të botës, u desh konferma, ndërsa të tjerët që nuk i kanë prekur këto teatro, janë futur thjesh me një dosje. Të në punëtoj shumë bi atë që një student, kur të dali nga klasa ime, të themi, të ketë të pakte një dy role të gatshme, që të sulmoj një vënd në kor, apo edhe solist në teatrin e operës dhe baletit. Repertori ti është i fokusuar të opera që konsiderohen të mëdha, si Tosca, Don Carlo, Trovatore, Traviata, kryesisht pjesë të shkruara nga Puccini e Verdi, Indien më afër. Jo vetëm që më kanë tërhequr dhe i shoh që rrin brenda kapacitetit tim vokal apo edhe të themi interpretativ, por dhe kënaqin, si më thënë ato, egon time apo dëshirën time, pasi dihet që këto tituj janë ëndra e çdo tenori që kërkon të bëj karrierë, të themi. Politika dhe filozofia që ai ka ndjekur në karrierë është kjo. Ka rastisur që kam bërë shumë opera, ndoshta më të vështirat, që të tjerët i bëjnë thonë të pres këtë moshë. Unë i kam bërë në moshë të re. Dhe tani që kam kapur, të themi, terrenin apo kam zënë atë vendin tim në lirik, kërkoj që her pas here, kur më jepet mundësia, të bëj rolet që kur isha më i ri ishin, të themi, tamam të prerë për përgatitjen time të momentit, mirë po nuk më jepte njerëj, sepse kishte më tepër nevojë për këto rolet e vështira. Unë deri para 3 vjetësh, Lucia di Lammermoor për shembull, nuk e kisha kënduar asnjëherë. Ndjeti lumtur, pasi në produksionin e fundit ka arritur të rrëmbejë duart trokitjen e publikut më kritik, atij të Parmës.
këtë herë para se të kthehesha në Shqipëri, që ishin edhe në një nga teatrot, themi më të vështirë të botës, në Parma, që është një teatr që nuk besoj se ka artist që ka shpëtuar pa u fishkëllyer. Thënë ishin një sukses që me thënë të drejtën me Lucien, flasim gjithmonë Edgardon, dhe ishte një sukses të themi të drejtën që dhe unë nuk e prisja aq të madh, se kisha gjithmonë atë ankthin që ky teatr ka qenë gjithmonë i vështirë edhe për të themi për emrat historik të lirikës. Roli që ka interpretuar i ndan kështu. Ka role që unë i këndoj me shumë dëshirë dhe më japin mua satisfaksion shumë të madh. Ka dhe role që unë i këndoj njësoj me shumë dëshirë, po i japin më tepër satisfaksion publikut. Një nga rolet që më pëlqen më tepër dhe që më jep kënaqësi të jashtëzakonshme është Cavaradossi, Tosca apo Trovatore, Manrico. Josif Gjipali pranon se primare qëndron karriera artistike, ndërsa mësimdhënia do të jetë hobi. Primaria ime hë për hë dhe besoj për të jetën do të jetë lirika. Them që vokali do ma lejoj të rjetën. Stacioni Radhës është Marseja për një produksion të rëndësishëm. Kam për të bërë Ana Bolenën në Marsej me një soprano të themi që shqiptarë ndoshta se njofin shumë, po është në këtë loj repertori, është një nga të themi yjet e këtyre viteve të fundit me Mariela Devijën.